Për një frut të egër, ne e quajmë kulamrea, po disa zona e thonë dhe kumlauku, këtej nga Dibra, në zonën tuaj se di se si e emërtoni, po janë shumë mira. Shife, kjo, janë shumë fantastike, të shi janë pjek 100% këto. Shife sa të mira janë. Shife është plot kjo, pemë vockël është. As 30 cm e kam lënë. Shife sa kumbulla ka. Shife, këto janë shumë mira. Se di se si e kanë emrin te ju, po kjo është shumë e mirë, e shijshme kur e han. I bën edhe çaj, janë për infeksionin e zorrëve. Bën mirë për gjithë barkun e stomakun e këtu, i përdorim dhe si çaj, por edhe si ushqim kështu. Ne i hamë edhe kokra, si ku janë. Janë shumë mira.